Policia e Tiranës zbuloi tre lokale që ushtronin aktivitetin e palishëm të lojrave të fatit, pikërisht në zonën e kombinatit në rrugën Petronini Luarasi dhe në rrugën Pasho Hysa. Uniformat blu kanë arrestuar 5 persona, procedoi 3 shtetas, ndërsa janë shpallur në kërkim 3 të tjerë. Gjatë operacionit, policia ka sekuestruar afro 1.4 milion lekë të rinj, të përfituara në mënyrë të palishme, si dhe njësi kompjuterike, aparate celular, me të cilat zhvilloheshin baste sportive. Në të dyja rastet, policia nuk ka mundur të arrestoj pronarët dhe administratorët e lokaleve, të cilët janë shpallur në kërkim, ndërsa ka arrestuar dhe proceduar punonjësit dhe klientët e lokalit. Ndërkohë, strukturat e krimit ekonomik në Gjirokastër arrestuan në flagrant 28 vjeçarin Mikel Kalemaj, pasi në një lokal në pronësi të tij ushtronte veprimtari të jashtëligjshme të lojrave të fatit. Sipas policisë së Gjirokastrës, pas informacioneve të marra në rrugë operative, është organizuar aksioni për kontrollin e një ambienti që shërbente si bar kafe në rrugën Studenti në qytetin jugor të vendit. Pas kontrolleve, është konstatuar se në këtë ambient ushtrohej veprimtaria e jashtëligjshme e lojrave të fatit, ndërsa aktiviteti nuk kishte as certifikatën e regjistrimit në QKB. Në cilësinë e provës materiale, policia sekuestroi një tavolinë pokeri, dy telefona që përdoreshin për vënien e basteve online, 1.6 milion lekë dhe 170 euro.